Parku Divjakës është një prej vendeve të shpendëve shtektar. Temperaturat po ulen dhe këta zogj që qëndrojnë tranzit në lagunën e Karavëstas do të largohen në drejtim të Afrikës. International Bird Watching, në bashkëpunim me Drejtorinë e Zonave të Mbrojtura, paralizoi një mini census ku po bëhet numërimi shpendëve të lagunës. Ne do bëjmë një numërim pjesën e sipërfaqes lagunës, por ashtu dhe vigjilent për shpendët që kalojnë, sepse drejtimi i tyre është nga veriu në jug, pra në këtë periudhë. Eventi është i hapur, gjithkusht mund të vijë. Jemi pikërisht në periudhën e fillimit të migracionit. Lëvizja e tyre është nga vendet e ftohta drejt vendeve të ngrohta. Dhe ne jemi pikërisht në një prej rrugëve të migrimit të tyre. Parku jonë është pjesë e kësaj rrugë, është pjesë e këtij aktiviteti prej disa vitesh. Në Europë ky aktivitet zhvillohet prej mbi 20 vitesh. Nëse ne kemi 3 vjet, 4 vjet. Java ndërkombëtare e vëzhgimit të zogjve shtektar do të vijojë në të gjithë zonat e mbrojtura të jetës së egër në vendin tonë.